Duke qenë kështu ka një mungesë zoti Bejko, qoftë se zoti Bejko do të ishte kandidati para së mave të krimit organizuar që kërkon të pastrohet në Tiranë, qoftë se do të ishte kandidati mafjes, qoftë se do të ishte kandidati botës së zezë të errët të korrupsionit në Tiranë, sigurisht që zoti Bejko do të kishte kohën e nevojshme. Kandidati krimit organizuar në Tiranë është Erjon Veliaj. Kandidati pasrimi parave është Erjon Veliaj. Po me çfarë? Kandidati abuzimit me pushtetin është Erjon Veliaj. Po pse? Kandidati i inceneratorëve dhe i vjedhjes së parave shqiptarëve është Erjon Veliaj dhe ky ka mbulimin më të madh media. Ndoshta është defajtor për një djalë i ri që është Erjon Veliaj, një politikan i ri që është përfaqësues i parave së madhe të krimit. I mbyt televizionet me paranë e madhe dhe me interesat e fjetë e fsheta cilat janë pasi. Dhe e dominojnë këta hapsirën mediatike, nuk e dominon Roland Bejko, sepse Roland Bejko, me sa unë e njoh, nuk ka vrarë as njëri dhe nuk ka vjedhur as kënd. Nuk po ta shajnë Rolandin, po... Nuk po e kuptoj kush janë këto kriminelet, më i fjalë, se mora vesh. Mediat apo kush? Është paraja e pisët në Tiranë. Po paraja gjiron media që ju bllokojnë, se s'po e kuptoj. Se kështu kjo është pretendimi jot, në cilën media gjiron paraja e pisët? Në qoftë se ju nuk e dini këtë, informohuni, sepse me sa po kuptoj pas keni dhe portal investigativ. Po, informohuni dhe jeni një herë tjetër në televizor dhe... Jo, po të unë nuk gjiron, se unë i bëjt gjitha shkime, për ndaj po them, më ke në cilën pjesë, në cilën pjesë sharkullojnë këtë parat e krimit në media, se të shimë, në media jemi neve. Besoj që spaku dhe organet e reja drejtësisë i shkojnë këtyre fijeve dhe të gjejnë, sepse është në flagrancë dhe haptas, janë kullat, palatet, kantieret, të cilat nuk bëhen me parat e serave të lushnjës, nuk bëhen me parat e punëtorve, nuk bëhen me parat e fasonve, nuk bëhen me parat e hallexhive, bëhen me parat e korrupsionit të organizuar të qeverisë së Tiranës. Po ngatron Erjon Velin me policinë e shtetit, me krimin ekonomik dhe drejtorinë e pastrimit parave. Ai është administratori i Tiranës. Absolutisht organet e shtetit, ai nuk është administratori i Tiranës. Organet e shtetit duhet të hetojnë. Kush është? Qeverinë, bashkinë e Tiranës, sikur se kanë hetuar, duhet ta hetojnë më thellë. Si dhe ka rajonin në këtë pjesë. Të gjithë krimin organizuar shqiptar, majtas, djathtas, kuq, roz, blu, zi. Po. Dhe se kanë probleme asoj. Kemi të ndershëm me qytetarët, duhet të kërkojmë nga prokuroria të gjejë nga vjen kjo para e madhe në Tiranë dhe në Shqipëri. Nuk mund ta lëmë ne Shqipërinë të bëhet Kolumbi, Afganistan dhe kartel.